Një kurese personale. Si është situata me Ernest Muçin? Ernest Muçi është një lojtar i veçantë. Unë mendoj se ai ka dëshmuar që është një lojtar i veçantë me shumë cilësi. E ka dëshmuar shumë herë edhe me golat e ati, edhe qoftë për kombëtaren, qoftë për klubin e Legjës, e Varshavës. Mendoj se është një nga lojtarët që i kemi jashtë, që cili është në gjysmë hapi për të bënë një lëvizje Edhe më përsëri të cilësore. bujshme edhe macilësore, edhe ka dëshmuar edhe është në rrugën e duhur, edhe besoj se ai do jetë një... Unë besoj shumë fort që Ernest Muci mund të ndodhë që do jetë një shqiptar më i shtrenjtë në botë. Ky ishte Në të titull. ardhmen, Ky po. ishte titull.